Balla aksidentoi një person, si u fshi ngjarja. Deputeti i Partisë Socialiste Tauland Balla ditën e djeshme u përfol se kishte ndihmuar një të aksidentuar në Elbasan. Ky variant është hedhur poshtë nga qytetari Digital i Berishës, i cili në fakt akuzon Ballën si shkaktarin e aksidentit. Statusi i Berishës. Tauland Balla aksidenton qytetarin. Çunat e krimit po bëjnë gjithçka që të fshin krimin. Përshëndetje doktor. Para pak minutash deputeti Tauland Balla është përfshirë në një aksident rrugor në Nazën e Elbasanit. Të gjithë zagarët e këtij pushteti nuk u interesuan për të plagosurin, por po turen me vrap për të rregulluar çdo dokument që zotnia Balla të dali pa fajshëm. Mediat mashtrojnë publikun sikur Balla ndihmon viktimën e tjetrit. Turp, turp.